Antarët e Këshillit Drejtues të Radio-Televizionit Shqiptar umblodhën të hënën në 12 qershor 2023 për të shqyrtuar të gjithë dokumentacionin e pareqitur nga aplikantët që shprehën interes për të drejtuar mediane vetme publike në Republikën e Shqipërisë. Në mbledhje ishin të pranishëm 9 nga 10 antarë, të cilve ju vu në dispozicion nga zyra e protokollit RTS-s, të gjitha dosjet e aplikantëve që hodhën kandidaturën në respekt të thirrjes që bëri sipas ligjit Këshilli Drejtues. Antarët e Këshillit Drejtues shqyrtuan dosjet e vëna në dispozicion për 6 kandidatë që u paraqitën në garë, duke parë brenda secilit zarf që ishte i mbyllur sipas kërkesës së ligjit, dokumentacionin e dorëzuar prej tyre. Kandidatët janë sipas rendit alfabetik: Alfred Peza, Engjillush Musaj, Enrik Mehmeti, Helidon Haliti, Laureta Roshi dhe Viron Roboçi. Kryetari i Këshillit Drejtues, Leka Bungo, shpjegoi para antarëve procedurën që parashikon ligji për detyrat që ka Këshilli në këtë fazë të procesit. Me mbarimin e afatit të aplikimit, Këshilli Drejtues bën vlerësimin e kandidatëve të paraqitura në mbështetje të dokumentacionit të dorëzuar, verifikon dhe saktëson vërtetësinë e tyre dhe me votim të fshehtë vendos përfshirjen e tyre në konkurim duke i renditur sipas rendit alfabetik. Sipas ligjit, pas shqyrtimit të dosjeve, 9 antarët e Këshillit Drejtues votuan në mënyrë të fshehtë në lidhje me vlerësimin e dosjeve që janë dorëzuar. Komisioni i votimit përbëhej nga 3 antarë, Milena Selimi, Edmond Tullumani dhe Engjill Ndocaj, të cilët në përfundim të procesit të fshehtë të votimit, lexuan rezultatet e prodhuara. Alfred Peza, pro. Engjillush Musaj, kundër. Erik Mehmeti, pro. Elidon Haliti, pro. Laureta Roshi, pro. Viron Roboçi, kundër. Alfred Peza, pro. Engjill Musaj, kundër. Erik Mehmeti, kundër. Elidon Haliti, pro. Laureta Roshi, pro. Viron Roboçi, kundër. Alfred Peza, pro. Engjillush Musaj, pro. Erik Mehmeti, pro. Elidon Haliti, pro. Laureta Roshi, pro. Viron Roboçi, pro. Alfred Peza, pro. Engjillush Musaj, pro. Erik Mehmeti, pro. Elidon Haliti, pro. Laureta Roshi, pro. Viron Roboçi, pro. Alfred Peza, pro. Engjillush Musaj, kundër. Erik Mehmeti, pro. Elidon Haliti, pro. Laureta Roshi, pro. Viron Roboçi, kundër. Alfred Peza, pro. Engjillush Musaj, kundër. Enrik Mehmeti, kundër. Elidon Haliti, pro. Laureta Roshi, pro. Viron Roboçi, kundër. Alfred Peza, pro. Engjillush Musaj, pro. Enrik Mehmeti, pro. Elidon Haliti, pro. Laureta Roshi, pro. Viron Roboçi, pro. Alfred Peza, pro. Engjillush Musaj, pro. Erik Mehmeti, pro. Elidon Haliti, pro. Laureta Roshi, pro. Viron Roboçi, pro. Alfred Peza, pro. Engjillush Musaj, kundër. Enrik Mehmeti, kundër. Elidon Haliti, pro. Laureta Roshi, pro. Viron Roboçi, kundër. Atëra, nga votimi, rezulton Helidon Haliti, 9 vota, Alfred Peza, 9 vota, Engjillush Musaj, 4 vota, Laureta Roshi, 9 vota, Erik Mehmeti, 6 vota, dhe Viron Roboçi, 4 vota. Atëra, kemi 3 kandidat që kanë marrë 9 vota, Erik Mehmeti me 6, dhe Engjillush Musaj dhe Vironi me 4 vota. Mbas
numërimit të votave nga ana e komisionit, votat ishin të fshehta, lidhur me verifikimin e dokumentacionit që përmbanin dosjet e aplikantëve për postin e drejtorit të përgjithshëm të Radio-Televizionit Publik Shqiptar. Nga ky verifikim, rezultati është i tillë. Helidon Aliti 9 vota, Alfred Peza 9 vota, Angel Musaj 4 vota, Laureta Roshi 9 vota, Erik Mehmeti 6 vota dhe Viron Roboçi 4 vota. Si rrjedhoi e këtij votimi në paraqitjen e platformave përpara Këshillit Drejtues, e cila do të organizohet nesër, do të marrin pjesë personat e poshënuar: Helidon Aliti, Alfred Peza, Laureta Roshi, Enik Mehmeti. Mbledhja e ardhshme e Këshillit Drejtues të Radio-Televizionit Shqiptar u vendos të jetë në 13 qershor 2023 në orën 11, ku do të dëgjohen platformat e kandidatëve të kualifikuar për garën, dhe më pas do të kryhet votimi fshehtë për të zgjedhur drejtorin e përgjithshëm të Radio-Televizionit Shqiptar. Kandidatura që në votimin e parë siguron 3/5 e votave të gjithë antarëve të Këshillit Drejtues, zgjidhet drejtor i përgjithshëm.